pikat kyçe që ne gjykojmë se do të jenë janë elemente të rëndësishme që zgjedhin në Shqipëri të jenë të lira të ndershme, demokratike, në përputhje me standardet demokratike ndërkombëtare. Është një qëndrim që gjithashtu i jep përgjigje në këndvështrimin tonë problematikave të rënda që zgjedhjet në Shqipëri kanë kanë parë në një seri zgjedhjesh në këto 10 vjeçar, por në mënyrë të veçantë në vitin 2021 dhe në vitin 2023. Kjo platformë e Partisë Demokratike i përgjigjet atë që ju tashmë e njihni mirë, është libri i zi i zgjedhjeve për farsën elektorale të vitit 2023, që u konfirmua në të njëjtat qëndrime, me të njëjtat problematika, me të njëjtin ton kritik të rënd edhe nga raporti përfundimtar ose me Odirit. Sigurisht gjuha e përdorur këtë libër është e ndryshme nga e tyre, po problematika është e njëjtë. Dhe fakti që ose me Odiri në një seri raportesh në rekomandimet prioritare që janë ato që ngërthejnë problematikat më të rënda, ka tashmë ka kondensuar për disa pal zgjedhësh, me disa pal raporte, çështje të tilla si shitblerja e votës, përdorimi, abuzimi masiv i shtetit në zgjedhje, duke zhbërë ndarjen e shtetit nga partia në pushtet, duke përdorur çdo formë, qoftë për miklimin e zgjedhjes, për blerjen praktikisht, por edhe për presionin mbi zgjedhjet, përdorimi i dhënave shtetërore, burimet të dhënat personale të zgjedhjeve që mbahen nga shteti janë vënë në dispozicion Partisë Socialiste për të përdorur në sistemin tashmë të unifikuar gjigant po dhe kriminal të patronazhimit. Të gjitha këto probleme janë si në këtë konstatimet e Partisë Demokratike ashtu në raportin ose me Odirit. Kështu që këto janë pjesë kjo platformë i përgjigjet këtyre çështjeve. Pa u zgjatur më tej, është një problematikë që kemi parashtruar prej kohësh, qartësisht do të kaloj tek çështjet të cilat përfshin kjo platformë. Në aspektin e substancës, qëndrimi ynë ka dy linja kryesore. Sigurisht janë dhe elemente të tjera të rëndësishme, po janë dy elemente shumë të rëndësishme. E para, Partia Demokratike kërkon rikthimin tek marrëveshja e 5 qershorit. Marrëveshja e 5 qershorit është një marrëveshje që ka jo vetëm trajtimin e plot të problematikave të zgjedhjeve, nuk ka ndryshuar, nuk ka çështje të reja, thelbësisht të reja, ka vetëm rëndim të çështjeve në të konstatuara dhe në atë marrëveshje të 5 qershorit 2020, vetëm janë rënduar edhe më shumë, duke bërë edhe më dramatike situatën e standardeve zgjedhore për edhoj cënimin e votës shqiptarë. Është një marrëveshje e cila ka konsensusin e palëve politike. Është një marrëveshje që nuk u përshëndet thjesht nga ambasadorët, por u përshëndet nga kancelaritë diplomatike në Washington, sekretari i shtetit Pompeo në atë kohë e përshëndeti, dhe u përshëndet nga Brukseli, nga Berlini e tjerë mëra. Pra, është një marrëveshje e cila, pra marrëveshja e 5 qershorit 2020, konsensuale, është një bazë shumë e fortë që ne të ecim përpara, dhe Edi Rama nuk mundet t'i shmanget. Ai bëri diçka që gjithë e dimë. Marrëveshjen e 5 qershorit e rrëzoi me ndryshimet e njëanshme kushtetuese të sistemit zgjedhor. Dhe kur flasim për rikthim, ne kërkojmë që sistemi zgjedhor të rikthehet në parametrin thelbësor që e kishte. Në këtë aspekt, çështja që ne kërkojmë është rikthimi i koalicioneve siç kanë qenë deri në vitin 2020. Koalicionet e partive politike ku të gjitha partitë e koalicionit shfaqen në fletën e votimit me emrin e vet dhe kanë kutin ku zgjedhësi voton në mënyrë të posaçme se cilën partin që do. Praktikisht ajo që kërkojmë është lista e hapur e partive të koalicionit. Partitë duhet kanë të drejtën të garojnë në mënyrë autonome në kuadrin e një organizimi të përbashkët. Edi Rama
dhe kushdo tjetër nuk duhet ketë mundësinë të përcaktojë se kush parti garon dhe në çfarë forme. Dhe partit, pra zgjedhësit të kenë të drejtën të përzgjedhin brenda një koalicioni partinë që duan ata. Është gjë e re kjo? Jo. Është nga viti 2003 deri në vitin 2020, pothuajse 2 dekada të plota. Ajo që ne sugjerojmë, duke marrë në konsideratë situatën aktuale, është që përveç versionit të koalicionit që Edi Rama futi në kodin zgjedhor në tetorin e vitit 2020, të jetë në të njëjtën kohë dhe koalicioni që quhet me listë të përbërë, pra koalicioni ku çdo parti del në vetë, më vetëm në pleni votimit. Partit mund të zgjedhin cilin koalicion duan, pa e rëndësishme është që zgjedhësit kanë mundësi të zgjedhin partinë që duan. Dhe më pas të votojnë dhe kandidatin e partisë që të secilës partisë që duan zgjedhësit. Kjo ka qenë nga viti 2003 deri në vitin 2008, për ata që mund të bëjnë pyetjen apo për Edi Ramën, i cili mund të thotë, po ku e keni parë që të ekzistojnë këto gjëra? Nga viti 2003 deri në vitin 2008, me konsensus të gjitha partive politike, kodi zgjedhor i ka patur të dyja versionet e koalicionit. Është hequr në vitin 2008 sepse të gjithë zgjodhën këtë model, sepse është model funksionues i cili ka garantuar 2 herë rotacion politik. Ka garantuar rotacion politik në vitin 2005 me një lloj sistemi tjetër dhe në vitin 2013 me sistemin që ishte më parë. Pra, është funksional, është demokratik, i jep mundësinë zgjedhësve të përzgjedhin këtë duan dhe partit marrin peshën me votë, jo me marrëveshje, jo me pazare. Marrin peshën me votë, marrin mandate me votë. Janë koalicion apo jo? Ky është element thelbësor, është një mekanizëm i cili, siç e thash më herët, ka funksionuar 2 herë duke prodhuar rotacion. Dhe pyetja është Edi Rama pse kërkon të pengojë rotacionin politik mbi bazën e votës qytetarëve shqiptar? Çështja tjetër, po në këtë aspekt, është ajo e garantimit që mos ketë pabarazi vote. Aktualisht, me ndryshimet e tetorit e korrikut në kushtetutë dhe të tetorit 2020, duke hequr koalicionin, u bë mundur që të hiqesh edhe një mekanizëm tjetër i rëndësishëm, siç është formula zgjedhore e favorshme për partitë politike të mesme apo të vogla. Qëllimi i Edi Ramës është të fshi partitë politike nga skena parlamentare dhe politike. Ne kërkojmë të garantohet pluralizmi politik mbi bazën e votës se kush më pas merr mandatet. Pse flas për pabarazi vote? E keni shumë thjesht. Kemi rastin e partisë Lëvizje Socialiste për Integrim që mori 108.000 vota dhe vetëm 4 mandate, dhe Partia Socialdemokrate e udhëhequr atë kohë nga Tom Dosh, me 30.000 vota mori 3 mandate. Kjo është një padrejtësi ulërice e papranueshme që do të thotë thyen çdo standard kushtetues dhe ndërkombëtar. Ajo që kërkojmë ne është që kjo të zgjidhet dhe mekanizmi për këtë gjithashtu përfshihet në mekanizmin e koalicionit që propozojmë ne që duhet të rikthyer në kod zgjedhor. Partia Demokratike qëndron gjithashtu plotësisht për listat hapura në përputhje me standardin aplikuar nga shumica dërmuese e mbi 90% të vendeve që përdorin listat hapura. Jemi për standardin më të mirë dhe funksional që shumica dërmuese e shteteve europiane përdorin në këtë aspekt. Gjithashtu, çështja e dytë që thash, është kolona e dytë e rëndësishme, po edhe kjo ka lidhje me marrëveshjen e 5 qershorit, është që ne angazhohemi që nëpërmjet përmirësimit të kuadrit ligjor ekzistues dhe në mënyrë të veçantë forcimit të kornizës ligjore penale, të trajtojmë rekomandimet përfundimtare dhe ato prioritare të OSB Odirit të përmbajtura në raportet e viteve 2021-2023. Janë rekomandime, siç e thash më herët, shumë të rënda, na duhet i trajtojmë dhe duke qenë se ato po përshkallëzojnë në rëndësinë e tyre, na duhet që këto të kalojnë, pra të kemi edhe dispozita të reja penale ose të forcojmë dispozitat ekzistuese. Ndëshkimi të jetë më i fortë ose
të detajojmë edhe më mirë shkeljet në mënyrë me figura të reja specifike penale në mënyrë që prokuroria qoftë spaku apo prokuroria e zakonshme mos të vinë rrotull dhe t'i hedhin hi sy shqiptarve duke bërë sikur hetojnë, por në fakt nuk bëjnë asgjë. Është pikrisht mos veprimi i këtyre dy prokurorive në lidhje me krimet zgjedhore. Shitblerja e votës që quhet korrupsion në periudhë është detyrë spaku që nga viti 2020, 4 vite të shkuar. Dhe ju dini shumë mirë që asgjë nuk ka ndodhur. Dhe po ashtu prokurorisë së zakonshme që ka të gjitha veprat e tjera penale, presionin mbi zgjedhësit, çdo lloj shpërdorimi dhe abuzimi tjetër, ju dini shumë mirë që nuk ka. Nuk kanë bërë asgjë. Është pikrisht mos veprimi tyre që ka prodhuar perceptimin, ndjenjën e pandëshkueshmërisë që këta zyrtarë të administratës që funksionojnë për llogaritë Partisë Socialiste si sistem patronazhimi, vendosin me urdhër nga Edi Rama, ministrat e tij dhe nga gjithë hierarkia drejtuese e Partisë Socialiste, fillojnë bëjnë blejnë vota, por akoma keq blejnë dhe drejt vote, duke detyruar që të ndrojnë shtëpi. Pra ne sugjerojmë që përveç se ndryshimeve në kod zgjedhor që pengojnë përdorimin e burimeve shtetërore dhe përdorimin e pushtetit normativ të në favor të partisë në pushtet, shitblerjen e votës, cënimin e sekretit dhe lirisë votës dhe shkeljet e tjera që janë rekomanduar, pra me të ndryshime në kod zgjedhor, në kod penal apo në ligje tjera, të trajtojmë këtë aspekt. Gjithashtu Partia Demokratike angazhohet të kontribuojë që në një kohë sa më të shkurtër të bëjë realitet votën e diasporës. Votën e gjithë shqiptarëve praktikisht. Ne e dimë shumë mirë që censusi ka prodhuar të dhëna dramatike, por që Partia Socialiste i fsheh. Nuk i nxjerr me pretendime se bazat e dhënave janë hakeruar apo çdo gjë bollë si mos tregojnë që tu në Shqipëri, Shqipëria është shpopulluar e përjetoi shumica zgjedhësve janë jashtë Shqipërisë. Sepse në momentin kur dhënat do të dhëna, ndërkohë vjen edhe një pikë pyetje, pjesëmarrja në votim e lartë në zgjedhjet të shkuara, e përdoi ditë qartë që ka pasur edhe mbushje kutish apo fenomene tjera kriminale. Si çfarë propozojmë ne? Aktualisht sistemi i përfshirë në kodin zgjedhor, pra kodi zgjedhor sot e lejon votën e diasporës. Por sistemi që imponoi Partia Socialiste në vitin 2020 është një sistem shumë i vështirë dhe i rëndë për diasporën. Aktualisht vetëm 18.000 vet janë përzgjedhur në mënyrë selektive nga mekanizmi shtetëror, sepse ta zgjedhës duhet të aplikojnë nëpërmjet sistemit e-Albania. Partia Socialiste përdor koordinatorët e diasporës që në fakt janë patronazhist të diasporës, janë zyrtarë politik që i kanë dhënë funksion shtetëror për shfryzuar paranë e shtetit në mënyrë që të mbledhin votën e diasporës. Nga viti 2016 deri më sot që ekziston detyrimi për regjistrim janë regjistruar vetëm 18.000 vet. Mjaftueshëm sa për të prishur rezultatin çdo qarku. Ne këtë nuk e pranojmë, e drejta e votës duhet të jetë e hapur, e thjeshtë, e shpejtë, e mundshme për gjithë shqiptarët. Kush do të votojë, duhet të ketë mundësinë të votojë. A bëhet kjo përpara zgjedhjeve vitit 2025? Sigurisht është e mundshme. Është rëndësishme që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, mbas ndryshimeve që ne mund të propozojmë, të mos fshihet, por të bëjë veprime me shpejtësi për të implementuar ato mekanizma. Pa filtrat Partisë Socialiste, pa filtrat qeveritar. Partia Demokratike angazhohet që të analizojë gjithashtu me seriozitet problematikat që u shfaqen në zgjedhjet e fundit përsa i përket procesit votimit elektronik, votimit dhe numrimit elektronik. Ju keni parë gjithë se si operatorët votonin përzgjedhësit. Kjo është vepër kriminale. Aktualisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka bërë asnjë kallëzim penal. Asnjë. Ndërkohë patronazhistët shërbyen si operator. Po ashtu, kemi parë probleme të cilët krijojnë pikpyetje për mënyrën se si është menaxhuar kjo aspekt. Zgjedhësi duhet ketë të drejtën që të verifikojë me sy të lirë fletën e votimit që printohet nga sistemi. Nuk e ka patur këtë mundësi. Duhet ketë të drejtën të anulloj votën kur kjo nuk i korespondon asaj që i ka zgjedhur në ekran. Edhe kjo është hequr në zgjedhjet e fundit. Nuk ka një audit ndërkombëtar të pavarur që verifikon. Pra, në fund fare, ndërkohë duhet të arrihet një konkluzion.
një sistem i cili mund sjell avancime shumë të mëdha në standardin zgjedhor, duhet që të jetë i sigurt dhe i besueshëm dhe më pas merret një vendim. Nëse do të vazhdohet më tej duke shtrirë në gjithë vendin, me ndikim edhe në aspekte të tjera siç është administrata zgjedhore e tjerë, apo merret një vendim tjetër. Për këtë ne duhet të kemi parasysh që e gjitha duhet të jenë përputhje me jo vetëm standardet e jurisprudencës ndërkombëtare. Një gjë duhet ta përsërisësh. Në vitin 2002 gjykata kushtetuese ka shpallur si antikushtetues votimin në emër të të tretëve. Qofshin komisioner, qofshin operator, qofshin dikujt tjetër. Ka shpallur antikushtetuese qendra votimi, që do të thotë ajo që ka ndodhur në Elbasan, Kamës dhe në Vlorë është antikushtetuese dhe ka qenë në thyrje të drejtpërdrejtë kushtetuese. Partia Demokratike angazhoi gjithashtu të kthej balancimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kemi një Komision Qendror të Zgjedhjeve që u konceptua në formatin e sotëm me idenë e ndarjes pushteteve brenda krizës. Në mënyrë që ndarja e pushteteve të prodhojë edhe një kontroll me njëri tjetër. Por ky sistem ka treguar që nuk po funksionon. Madje në shumë aspekte të rëndësishme ka dështuar. Pse? Sepse e gjithë skema është kapur nga Partia Socialiste. Regulatori, komisioneri, kasi dhe më pas dhe kolegji zgjedhor. Kemi patur një sistem komisioni qendror të zgjedhjeve me organ kolegjal, me shumicë cilësuar, me garanci brenda, i cili ka funksionuar. Ka funksionuar duke prodhuar edhe rotacion politik. Edhe në 2005-ën, edhe në 2013-ën. Ky sistem aktual nuk po funksionon për shkak të kapjes politike. Pra, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në zgjedhjen përfundimtare duhet të ketë balancim të tij. Ne angazhojmë gjithashtu që të forcojmë sanksionet penale në lidhje me financimin e palishëm elektoral, veçanërisht atij me origjinë të huaj, me qëllim evitimin e infiltrimit të këtij lloji financimi në procesin zgjedhor dhe mbajtjes së përgjegjës penalisht në mënyrë të drejtpërdrejt personave subjekt që përfitojnë prej tij. Pra problemi i aspektit të financimit është jo vetëm një karakteri që i drejtësisë votës, por penetrimi i paras kriminale, dhe aq më keq i paras që vjen nga faktor kundërshtar, hostil, siç mund të jenë shtetet treta apo organizata kriminale, gjithashtu duhet parë, duhet shtrënguar në mënyrë që zgjedhjet mos jenë burim infiltrimi në organet e pushtetit të zgjedhur të këtyre elementëve. Në përfundim, Partia Demokratike angazhohet gjithashtu që në përputhje me rekomandimin e parë prioritar të raportit të audirit vitit 2023, të kontribuojë që të bëhen vërtet efektive ndalime dhe sanksionet e përmbajtura në kornizën ligjore aktuale për keq përdorim të burimeve dhe resurseve shtetërore, shitblerjes votës, keq përdorim të dhënave personale nëpërmjet adoptimit të mekanizmit përhershëm mikqyrës. E thënë thjesht, ne sugjerojmë që pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, siç është modeli i Kosovës, të ngrihet një mekanizëm task force, i cili të monitorojë në kohë reale shkeljet ku të jetë pjesë prokuroria, prokuroria posaçme e zakonshme, policia, shtetit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sigurisht aty, shërbime të tjera, të cilat bëjnë të mundur që në kohë reale trajtojnë problematikat në periudhën zgjedhore, por po kështu me mekanizma ekzistues ligjor, me ligjin ekzistues, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mundet të hartojë zgjidhje të tjera që e bëjnë efektive. Rekomandimi numër 1 në përfundim, rekomandimi numër 1 kryesori i vitit 2023 nuk thotë ndryshoni ligjin.